Një rezolutë e re për gjenocidin serb në Srebrenicë pritet të votohet së shpejti në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Sipas kësaj rezolute, kërkohet që 11 korriku të shpallet dita ndërkombëtare për kujtimit e gjenocidit në Srebrenicë, dënim të gjithë atyre që mohojnë gjenocidin, si dhe përfshirjen e kësaj teme në tekstet shkollore. Kjo rezolutë është përpiluar nga Gjermania dhe Ruanda, teksa po ashtu, për miratimin e rezolutës janë angazhuar Britania, Shtetet e Bashkuara, Turqia, Shqipëria, Franca dhe shumë shtetet e tjera me shumicë muslimane. Rezoluta mund të hidhet për votim në Asamblenë e Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara në fund të këtij muaji. Për këtë arsye, Serbia ka nisur një ofensivë diplomatike për të ndalur një rezolutë në Kombet e Bashkuara që do ta shpallte atë një komb gjenocidal. Për këtë, presidenti Aleksandar Vučić ka njoftuar se synon që në pak ditë të bisedoj me liderët e 50 vendeve, por që në fakt shumica prej tyre janë shtete të varfra të Afrikës. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që të fitosh Egjiptin si një vend që ka një ndikim të madh, deklaron Vučić, teksa miratimi i kësaj rezolute kërkon shumicë të thjeshtë. Ajo nuk është e natyrës detyruese, por ka një peshë të madhe politike, miratimi të cilës do të sillte një emërtim të ri për Serbinë, si komb gjenocidal.